Në mjediset e bashkësisë islame të Kosovës u zhvillua sesioni shkencor mbi 30 vjetorin e përkthimit të Kuranit në gjuhën shqipe. Studiues të shumë shpjeguan ndikimin e madh që ka pasur Kurani tek shqiptarët dhe përpjekjet e këtyre të fundit në leximin, përkthimin apo dhe komentimin e tij në gjuhën shqipe. Miftiu i Kosovës Naim Tërnava e cilësoi përkthimin e Kuranit në gjuhën shqipe nga akademiku Fetime Diu si realizimin e ëndrrës së shumë shqiptarëve. Kurani me bukurinë të shprehurit, me thellësinë e trajtimit, në zbërthimin dhe shpjegimin e të gjitha çështjeve që ngërthen në vete, paraqet vlerën binjërzore dhe si i tillë për muslimanët ka qenë, është dhe do të mbetet mendimi gjallë i realitetit nga njëra anë dhe fuqinë nxitëse e zhvillimit të thellimit të mendimit kreativ në jetën e tyre të përditshme nga ana tjetër. Shqiptarët jo vetëm se jetuan me Kuranin, por ata u bën edhe balës dhe kultivues të ti, duke u bërë pjesë e popujve të mëdhenj që përkthyen Kuranin në gjuhën e tyre, dhe gjuhën shqipe e bën gjuhë të Kuranit. Kështu Bashkësia Islame e Kosovës dhe përkthyesi profesor Fetime Diu, idenë dhe përpjekjet e kamëshme të shumë brezave dhe të shumë personaliteteve i bën realitet dhe shqiptarëve u dhan Kuranin të përkthyer dhe të botuar në gjuhën e tyre. Kreu i Bashkësisë Islame të Maqedonisë Suleman Rexhepi theksoi se studiuesit nuk duhet të lejojnë shtrembërimet e qëllimshme që mund të bëhen librit kuranor. Studiuesit që do t'i rreken kësaj pune, do të japin kontributin e vet maksimum, për arsye se nuk duhet t'i krijohet hapësir, t'i lejohet hapësir çdo njeriu, individit, grupit, grupacionit për shkaqe të interesit grupor, për shkaqe të intereseve të një numri të kufizuar të njerëzive të bëjnë interpretimin ose të tentojnë të arsjetojnë veprimet e veta ose interesin e vet duke e keshpërdor interpretimet e Kuranit madhështor. Nga ana e tij, nënkryetari i Komitetit Musliman të Shqipërisë Bujar Spahiu u shpreh se përkthimi i Kuranit shënon një nevojë të madhe të transmetimit të mesazhit të Allahut në gjuhën shqipe. Përkthimi i Kuranit e bën më të lehtë në gjuhën shqipe për cilësinë e mesazheve hyjnore tek shqipfolësit, të cilët nuk e njohin gjuhën arabe. Kjo e bën më të nevojshme dhe jep një rëndësi akoma më të madhe botimit të përkthimit të tij. Kurani që në shekullin e kaluar ka filluar pjesë ta përkthehet nga dietarët musliman të shqiptarëve gjitha trojeve, por në tërsi nuk është përkthyer asnjëherë i plot. Kjo na lehtëson rrugën për të njohur këto mesazhe dhe e bën Kuranin që me fjalët e tij hynore të na flas ne dhe të na udhëzoj në gjuhën tonë më. Kryeimami i Bashkësisë Islame Sabri Bajgora dhe studiuesi Sadik Mehmeti përmendën kontribuesit e hershëm që kanë bërë përpjekje për përkthimin e Kuranit, si Haxhive Bi Dibra dhe Hafiz Ali Korça, por edhe dëshirën aktive të shqiptarëve për ta njohur Kuranin. Kontributi i madh i Haxhive Bi Dibrës në shkencën e tefsirit është i pamohshëm. Në këto komentet e tij shihet qartë thellësia e mendimit, vizioni dhe largpamësia, por mbi të gjitha vërehet se ai ishte i paisur me njëri të thella islame, të cilat nuk heziton të t'i shpërfaqte në përligjërimet e tij. Ai ishte i vetëdijshëm se çfarë barre dhe përgjegjësie kishte komentimi i fjalës së Allahut. Hafiz Ali Korça ka qenë një alim mjaft i madh, ka kontribuar shumë në shumë të shkenca e po ashtu edhe në ata të tefsirit. Ai ka botuar veprën e tij Kurani i madhnueshëm dhe thelbi i tij. Në këtë vepër Hafiz Ali Korça, teolog i njohur shqiptar, ka dashur që shqipfolësit ta njehnin burimisht Islamin në gjuhën e tyre. Fakti se brenda një koleksioni prej 100 ndërshkrimesh sa ka arkivi i Kosovës, 10 e tyre kanë të bëjnë me Kuranin dhe për Kuranin, tregon katërqiperisht për interesimin e brezave para nesh për të ruajtur, mësuar, studiuar, komentuar dhe njohur Kuranin dhe shkencat e tij. Shqiptarët që nga koha kur e njohin Kuranin dhe e pranuan atë, nuk mbeten si të thuash në kontakte dhe njohje pasive ose si veshtrues statik, por u bën me plot kuptimin e fjalës Ehli Kuran. U bën zbatues të mësimeve të tij, u vunë në shërbim të tij dhe u bën bartës dhe kultivues të tij,
qoftë duke e lexuar, mësuar e studiuar, qoftë edhe duke e kopjuar, komentuar e me vonë edhe duke e përkthyer atë. Shqiptarët me vetë bindje dhe me vetë dëshirë u përfshin në dinamikën kuranore. Nga ana tjetër, Hatixha Ahmeti foli për traditën e saj familjare në kultivimin dhe leximin e Kuranit, veçanërisht në traditën e hafëzllëkut në Preshev. Që nga prehri prindror mësoheshin suret e shkurtra të Kuranit për të arritur deri në përgjithësimin e mësimit të tij general. Sigurisht, në korrekcinë e këtij misioni kishte ndikuar edhe devotshmëria takvalloku që kishin trashëguar që nga hapat e parë të përhapjes së Islamit, që ishte mesazhi hyjnor se Kurani duhej të përcillej nga gjenerata në gjenerat, që nga momenti kur Xhebraili alayhis salam kishte përcjellur ajetet e para të cilat i kishte pranuar nga pejgamberi alayhis salam si revelat. Ky zinxhir ishte zinxhiri përcjellës që mbi supet tona na ngarkon një amanet të shejtë, që duhet përcjellur edhe më tej gjenerat pas gjenerate. Drejtori Institutit të Mendimit dhe Qytetërimit Islam, Dr. Ramiz Zekaj, vuri në dukje kontributin e çmuar të profesor Dr. Muharrem Blakçorit në përkthimet dhe komentimet e Kuranit. Përkthimi i plot i komentimit të Kuranit nga Muharrem Blakçori deri tani mund të cilësohet si një kontribut nga të parët ose nga më të parët i njohur deri tani, prandaj edhe mund të konsiderohet si thesari trashëgimisë islame në gjuhën shqipe. Por në trajtesën e Muharrem Blakçorit gjejmë interpretime të zgjeruara për probleme e çështje të veçanta në përshtatje të kohës dhe nivelit arsimor e kulturor të masës, dhe sidomos të problematikave të forta që kalon të vendi, që i mbartë të populli në një vend pa institucione arsimore fetare, madje me një propagandë të egër antifetare që ka binte ndesh fort me çdo normë morale, qytetarie e qytetërimi shqiptar e botror. Dorëshkrimi i Muharrem Blakçorit është i qartë e i thellë, njëkohësisht me theks të veçantë aktual, mbështetur fuqishëm në dijet kuranore dhe konform interpretimeve tradicionale të Kuranit të madhrishëm. Gjuha si faktor bazë i identitetit kombëtar është dhe faktori bazë për të njohur thellë Kuranin. Përkthimet e Kuranit në gjuhën shqipe që uruajten me kujdes të madh në librotekat private dhe familjare në format e tyre origjinale vërtetojnë kulturën lashtë dhe lidhjet e forta që pati komi shqiptar me besimin islam ndër shekuj. Kjo trashëgimi përmban shkrime të shenjta, autentike e mesazhe filozofike që konsiderohen si dëshmitë më të forta të historisë së besimit islam në përtreva shqiptare. Rëndësia shkencore e të dhënave historike që përmbajnë përkthimet e kuptimeve të Kuranit qëndron në faktin se autorët e tyre janë patriot dhe njohës të mirë të gjuhës dhe historisë shqiptare. Zbulimi dhe publikimi i këtyre përkthimeve sot vërteton qartë se bashkësia islame shqiptare ka qenë djepi i kultivimit dhe i ruajtjes së kulturës sonë kombëtare. Studiuesi Liridon Kadriu, duke bërë një përqasje historike të punës akademikut Fetim Ediu, theksoi se intelektualëve shqiptarë u lind detyra që të shmangin përkthimet e gabuara dhe të porositura të Kuranit, ndërsa studiuesi Kasim Gërguri shpjegoi se përkthimi i Kuranit është një sfidë më vete dhe jo gjithkush mund ta bëjë atë. Në vitet e të dhjeta, kur shqiptarët musliman kishin nevojën imediate që edhe ata të kishin librin e shajt në gjuhën antare, një i ri nga Kërçova, qysh para më shumë se 30 viteve, i futet me përkushtimin më të madh përkthimit të Kuranit në gjuhën shqipe. Pikërisht në vitin 1985, botohet përkthimi i parë i plot i Kuranit në gjuhën shqipe nga akademik Fetim Ehdiu, aso kohë e ligjërues i gjuhës arabe në Fakultetin e Filologjisë të Universitetit të Prishtinës. Përveç përkthimit të Kurani Kerimit, akademik Mehdiu dha një kontribut të shmuar edhe në afirmimin e Kuranit tek shqiptarët. Për historikun e Kuranit tek shqiptarët, autori Mehdiu botën në vitin 96 veprën përkthimet e Kuranit në gjuhën shqipe, ku ka trajtuar përkthimet e para, jo komplete në gjuhën shqipe, që kishin bërë Ilomit Koçavzezi, Hafiz Ali Korça dhe Ibrahim Dalliu. Intelektualet shqiptar t'i qasën në mënyrë sa më të drejtë përkthimeve të Kuranit të cilat janë bërë gjermëtane në gjuhën shqipe. Janë bërë 12 përkthime të Kuranit në gjuhën shqipe. Për të cilave 12 përkthime, 3 përkthime besoj që janë përkthime të porositura dhe përkthime të me të drejtë mund të quhet përkthime të gabuara.
dhe mjaft të dëmshme për popullin shqiptar. Është detyrë imediate që t'i bëhet me dije lexuesit shqiptar që këto përkthime nuk janë përkthime të mirëfillta dhe xhamatin mos të bie pre e këtyre përkthime. Përkthimi i Kuranit gjithherë ka qenë sfidë për përkthyesit në gjitha gjuhët e botës dhe do të jetë i tillë edhe në të ardhmen. Përkthimi i Kuranit nuk mund t'i hyjë secili, sepse përkthyesi duhet të jetë i ditur, durimtar dhe i guximshëm. Megjithatë, nuk mund të jetë përkthim i përkryer asnjëherë, sepse fjala e Zotit vetëm në original është e tillë. Profesor Dr. Musa Kraja veçoi rëndësinë që ka pasur Kurani në ndërtimin e familjes shqiptare. Themeli i edukatës dhe i pedagogjisë familjare është pasqyruar qartë për të gjitha nivelet, për 3 dhe 3-at që do të krijojnë familje, për ato që janë bërë prindër dhe për moshat të treta, ku se i cilë gjen veten në Kuranin e madhrushëm e parë në optikën kuranore, profeti Muhammed a.s. ka thënë gratë janë gjysma tjetër e burrave. Njësia themelore e njerëzimit është burri e gruaja të bashkuar për mes martesës që i bën ata familje. Por në shoqërinë sot me postmoderne, ne jetë edhe një lloj krize e familjes. Është e natyrshme shpërbërja e familjes patriarkale, kryesisht në zona urbane, sepse ato rurale, një farmase kanë domosdoshme, për vetë natyrin e punës në fshat. Ndërsa studiusi Nuredim Mehmeti saktësoi se përkthimi i Kuranit e ka renditur Shqipërinë për krah kulturave botërore. Vetëm përkthimi i Kuranit e ka radhit popullin shqiptar në kuadër të kulturave botërore, të cilat edhe nëse nuk kanë qenë të fesë islame, Kuranin e trajtojnë si një manual që lecon shpjegimin e esencës së të jetuarit në kuadër të rregullave të një religjioni abrahamik. Te shqiptarët e besimit islam, përkthimi i Kuranit në Shqip i mundson të kuptoj thellësinë e mendimit që i ka bërë ball shekujve deri në ditët tona. Përkthimi i Kuranit, duke qenë kontribut i çmueshëm edhe i shkencës edhe i kulturës islame, ka peshën e vetë ndikuese edhe në mendimin dhe në kulturën shqiptare dhe rrjedhimisht në zhvillimin e dijes islamologjike. Në përgjithësi janë shtuar dukshëm përkthimet e shkrimeve fetare e kjo ka ndikuar që të krijohen tekste më të përdorshme në gjuhën shqipe si mjetet e domosdoshme adhurimi në gjuhën antare. Vet akademiku dhe përkthyesi i Kuranit Fetim Ediu tregon se si e solli atë në gjuhën shqipe para 30 viteve. Përkthimin e Kuranit në gjuhën shqipe po thuaj se qysh si në zanë se kam pas një farë brengë që duhet të realizohet. Mirë po, mas shumë ti që kanë diku, ka qenë fakti se duke parë përkthime në gjuhët tjera, kam morë kurajën edhe unë që ti hy përkthimit të Kuranit gjuhën shqipe. Edhe unë nga inzitur nga jë frymë që Kuranit të obligon të përkthesh, unë janë njësa Kuranit edhe kam fillu në vitet 76-77, po kështu intenzivisht prej vitit 78 deri në vitin 84, sem 85 në veçu botu për këtimi i parë, unë më din 84 në kam bëllë punë të për këtimi. Botimi i parë është realizu në dhe kushte e rëthana pak më të vështira, po me gjithat ka qenë rëndësishme që qitë një për këtimi i kompletuar i Kuranit në gjuhën shqipe. Botimi i tretë, ka pas një botim dytë, nuk ndalemi të botimi dytë, se është realizu Shkupi dhe Stambolle e kanë botu ata, kurse botimin e parë që e bëni Prishtina, bashkësia e Prishtinës e ka bënë dhe ribotimin e tretë, është një moment i veçantë, për shkak se ky përkthys është rrit në Prishtinë. Duke analizuar mendimet e studiuesve, doktor Amizekaj theksoi nevojën e forcimit të bashkëpunimit të institucioneve fetare në Trojën Shqiptare, ndërsa i dhuroi Fakultetit të Studimeve Islame të Kosovës disa kopje të Kuranit në formatin print, në CD dhe DVD, botim të Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam. Institucionet islame në Shqipëri, në Kosovë dhe në Maqedoni nuk japin ndoshta akoma hakun sa duhet, siç kanë pas tradit klasik. Hoxhallarë tonë në për shumë gjemate, ka nevojt punohet më shumë këtë aspekt, dhe mund, pastaj trajtimi i Kuranit në aspektin artistik, në media, ku do, në radio, në TV, tjere, tjere, hapsirat, meditatike sot jënë të jashtë zakonshme, dhe duhet shfrytëzu më shumë për t'i dhonë venin që meriton ky libër në gjuhën shqipe. Në përfundimet e tyre, studiusit vlerësuan domosdoshmërinë e qasjes aktive të intelektualve për ta komunikuar dhe transmetuar Kuranin dhe mesazhin e tij në hapësirën mbar shqiptare.